arti dhe muzika ishin kryefjala e mbrëmjes së të shtunës në amfiteatrin e Durrësit. 65 muzikant nga 15 vende të ndryshme evropiane dhuruan një nat magjike për të gjithë pjesëmarrësit. Dirigjenti i orkestrës Desar Sulejmani tha se në këtë nat u grëshetua muzika me historinë, ndërsa tregoi edhe qëllimin e këtij koncerti. Mesazhi që ne sjellim sot, jo vetëm nga Ballkani Perëndimor, por edhe me shtetet e tjera të Evropës, tregon rrugën e këtyre 6 shteteve që akoma nuk janë pjesë e Bashkimit Evropian drejt Evropës. Kjo ka qenë edhe një nga nismat, një nga hapat e para tona që ti mbledhim edhe muzikantët nga vendet e tjera jashtë Ballkanit Perëndimor që të jenë bashkë me ne, që të ecim bashkë, të rrugtojmë bashkë në koncertet dhe në turin ton koncertal që do i kemi në dy javët e ardhshme. Dalesa radhës mas dy ditësh në Tetov, në Pallatin e Kulturës, më pas do jemi në Prishtinë, do vazhdojmë në Sarajev, në Kotor në kuadër të festivalit Koto Art atje dhe më pas në Novi Sad për të vazhduar me dy koncerte tjera në Gjermani. Me artist nga Kosova, Serbia, Bosnjo-Hercegovina, Gjermania e të tjerë, kë koncert orkestral tregoi edhe njëherë se muzika ka fuqin të bëj bashk çdo kënd. Teksa shprehen emocione që përjetuan, artistët pjesmarës thanë se janë ndjerë shumë mirë në Shqipëri. I'm from Bosnia and Herzegovina. Jam nga Bosnjë-Hercegovina. Është një eksperiencë shumë e bukur dhe jam e lumtur që jam pjesë e këtij projekti. Jam fan se madhe e historisë dhe të luash në hapësirë në këtë amfiteatër. Është me të vërtetë një eksperiencë e bukur. Ndjen shumë e mirë me lutje me muzikantë atri që vijnë prej shumë shteteve të ndryshme të Evropës. Sigurisht është kënaqësi për neve me lutje këtu në Durrës në amfiteatrin Romak, është një ambient shumë i mirë. Po e shoh që edhe po vin publik, është me vërtet kënaqësi me qenë këtu. I'm from Germany. I study in Cologne. Jam nga Gjermania. Është hera ime e parë në Shqipëri dhe jam shumë e lumtur të jem këtu. Amfiteatri është lokacion special, diçka ndryshe nga koncertet që unë kam bërë. Njerëzit këtu janë shumë të hapur, të sjellshëm. Koncerti në Durrës u ndoq dhe u duar trokit nga dhjetra Ardashës Durrësak, turist të huaj e përfaqësues të trupës diplomatike në Tiranë. Ndërkohë që do të vijojnë performancat e këtij koncerti edhe në disa shtete të tjera të Evropës.